Kryeministri i Kosovës ka bërë përgjegjës dhe përfaqësues europian për ngërçin në dialog rreth presidentit Serbisë që strehon paramilitarët serb. Albin Kurti ka kritikuar shefin e diplomacisë europiane Josep Borrell dhe emisarin special për dialogun Miroslav Lajçak, teksa i ka krahasuar ata me një arbitër futbolli që nuk përdor birbilin në fush, që nuk kupton se nuk e kanë goditur me ndryshkime Serbin për shkelje në marrëveshjet e arritura vitin e kaluar. Problemi është se Borrell dhe Lajçak nuk kanë fishkëllyer kur ka pasur shkelje. Imagjinoni një arbitër që lëviz përreth një fushe futbolli pa birbil. Ka deklaruar kreu ekzekutivit kosovar në një intervistë të shkurtër për gigantin Politico, një ditë pas drekës ballkanike të organizuar nga Komisioni Europian. Qasja e Serbisë nuk është për normalizim e marrëdhënies me Kosovën. Si është e mundur ti thon po marrëveshjes së orit, por refuzojnë ta nënshkruajnë ka shtuar mes tyre shkurtje. Kur Aleksandar Vučić flet, unë nuk ndry. Kurdo që flasun ai ankohet, ka theksuar kryeministri duke fajsuar Serbin për mungesën e progresit në dialogun për normalizimin e marrëdhënieve mes dy vendeve, si dhe strehimin e kreu të grupit paramilitar serb Milan Radojčić, i cili ka kryer sulm terrorist në territorin e Kosovës vitin e kaluar. Ne me kaq me mbyllim të nderuar teleshikues, bashkë jemi sërish nesër.